Jemi prej emisionit 05, jam sën shesh për pyetjen. Bedri Hamza, a duhet jetë kryeministër i Kosovës? Pari faleminderit për pyetjen. Pyetja më e qelluar besoj që nuk duhet me pas mu. Bedri Hamza është njeri adekuat, besoj që është i duhuri për me qeverisë me vendin. Pse? Mendoj se edhe në fushatën e kaluar kur ka qenë, i ka pas ofertat më konkrete edhe të realizueshme. Ndërsa kundër kandidatët e tij, duke filluar nga Albin Kurti, Lumiri, Ramushi, Fatmiri, si komenton? Për zotin, nuk e kam fort natyrën teme me kritiku e me fol për të tjerët, po besoj që Bedria është më i miri. Bedrin e kemi ndjen nga afër atë, si me thonë, fushatën kur e ka ba, premtimet që i ka dhënë, zotimet e tij, edhe ajo besimi në ato që e thot, se ai vetëm pa të thonë që në fillim të vitit unë do t'jap dorëheqje nëse nuk realizohen ato premtimet. Po, e besoj që ato Bedria i realizon. Faleminderit shumë, Knaci. Faleminderit edhe juve.